Në të Prizren, në të Bukrin Vënd, në qytet të historis dhe të zambakve të bardh, Sofra Shqipes do të hapë dhe njëherë krahët të sajt. Për të mirë pritur, vëlezër e motra nga të gjitha trevat shqiptolëse. Miqtë e televizionit The Sky ju përqel një përshëndetje tepër të ngrohtë nga Prizreni, në një ambient fantastik, në Luxury Palace. Pas suksesit që televizioni The Sky pati nga organizimi i dy sofrave madhështore në Shkodër dhe në Ulqin, këtë radhë shitja hap krahët e saj në Prizren, në Kosovë. Sofra Shqipes do të shtrohet në Luxury Palace, në këtë ambient fantastik. Dhe do të jetë një natë tepër e veçantë. Më 15 nëntor, ora 19:00. Këtë sofër do ta nderojnë me pjesëmarrjen e tyre artistët dhe humoristët më të mirë të gjithë trevave shqiptare. Shkodra përfaqësohet në sofrën e Shqipes nga mjeshtri i madh i muzikës shqiptare Bujar Çamili, Violeta Zefi, si dhe Alma Velaj, këngëtarja e megahitit shqiptar Shkurte Feza, përfaqëson Prishtinën. Tirana përfaqësohet me këngëtaren Greta Zani, Elizabeta Marku dhe Eli Malaj. Për herë të parë në sofrën e Shqipes vjen dhe këngëtari i mirënjohur Edi Furra, i cili përfaqëson Gjakovën. Ulqini përfaqësohet me këngëtarin Gëzim Salaj. Për herë të parë në sofrën e Shqipes Çamëria përfaqësohet nga Enkeleida e Hysni Alushi. Malësia e madhe prezentohet kësaj herë me këngëtaren Vida Kunora. Puka përfaqësohet nga këngëtarja Anjeza Ndoj. Për sofrën e Shqipes 2015, Tuzi përfaqësohet nga Nikol Nikprelaj. Jugu i Shqipërisë, Vlora, përfaqësohet me këngëtaren Rovena Ibrahimi. Në sofrën e Shqipes 2015, Diaspora përfaqësohet nga këngëtari Lap Logu. Gostivari në sofrën e Shqipes 2015 përfaqësohet nga këngëtari Ardit Stafa. Sofra e Shqipes 2015 do të jetë në ndrejtimin e orkestrës së grupit Diamant. Kësaj nate të mrekullueshme të organizuar nga televizioni Blue Sky Music nuk do t'i mungoj edhe humori, i cili do të vijë i përfaqësuar dënjësisht nga estrada profesioniste e teatrit Migjeni të qytetit të Shkodrës. Nxitoni të prenotoni pjesëmarrjen tuaj në këtë organizim madhështor, ku bileta kushton 30 euro për person dhe përfshihen ushimi e pijet. Biletat mund i gjeni në Shkodër tek Foto Studio Brahusha në Rus, si dhe pranë lokalit Luxury Palace në Prizren në Kosovë. Sofra e Shqipes do të shtrohet në Luxury Palace më 15 nëntor, ora 19:00. Të gjithë së bashku për të festuar Sofrën e Shqipes 2015. Sponsor General, pija energjike B52.